Ndole te pyetja rrallës. A të nxit ma shumë kur thojnë njerëzit s'mund t'ja dalësh apo kur thojnë mund t'ja dalësh? Shiko, realiteti ishte kur dikush në kompani më tha mu, tha që ti kur nuk do të arrish aty, se më shikonte, edhe është shumë e vërtetë ajo. Duke majt shumë kungull në një sqetull, nuk mund të arrish do të bësh aty më i miri. Edhe kisha 3-4 gjëra kur ju përfshiva network marketing edhe thosha prap do t'i arri, do t'i arri. Se unë po u futa një gjë, o shkoj aty ku du, ose nuk e marr fare përsipër. Edhe më tha mu, tha, kur nuk do t'i arrish. Ama këtë njerëzit e zgjut të ta bëjnë edhe që të zgjojnë. Nxit, po. Me të nxit. Unë e mora jo nxitje, po e mora sfidë ndaj vetes. Edhe shkova, lash televizionin, kam edhe një after school qendër që unë e kam hap më shumë familjare. Po angazhohesha edhe aty, edhe i thash mamit: "Shiko, miro ti, për ndryshe unë nuk e investoj dot kohën, se kam një gjë më të rëndësishme." Edhe duke thënë njerëzit se se bën, se bën, se bën do. Let's see it. Le ta shohim. Kështu që vetëm më inkurajojnë, vetëm sa më shumë njerëz që mundohen të më japin negativitet, se negativitet është ai. Po. Por prapë është energji. Prapë është Varet energji, si e yes. përdor.